pavarësisht ritmit të përditshmërisë tonë që na orienton, na dikton, të zgjedhim gjëra që janë më të kollajshme, më të lehta, ndoshta edhe të aksesueshme, kjo për shkak edhe të avancimit të teknologjisë. Sërish duket se vitet e fundit ne e kemi rikthyer dëshirën për të patur gjëra të personalizuara apo pjesën e të krijuarit handmade, pra punime me dorë. Jemi rikthyer sërish pjesës artizanale. Dhe në fakt, siç e shihni, un jam ulur në një shilarse jashtëzakonisht të bukur të krijuar nga dy vajza punëtore, artiste, duhet thënë që prej vitesh tashmë kanë nisur të realizojnë krijime shumë të bukura me teknikën e veçantë makram. Do të mësoj më shumë se si lindi ideja për të realizuar krijime të tilla me dy vajzat artiste që janë Adelina dhe Mariana. Vajza, faleminderit për mikpritjen dhe komplimenta për gjitha këto krijime fantastike që realizoni të dyja. Fillimisht jam kurioze të di se si lindi iniciativa, ideja e kujt ishte për të realizuar këto krijime kaq të bukura. Përshëndetje si fillim, ideja është që kolega ime tani ka pasur marrë me punime makram dikur më përpara dhe unë isha një fan se saj për punime dhe gjithmonë i thoja që hap diçka me makrame se realisht janë shumë të bukura, plus ishte nuk ishte futur akoma në treg si punë këtu në Shqipëri dhe gjithmonë i shtyja, hap diçka dhe a do thonte që pritë se ka kohë. Edhe unë mora domethënë iniciativën, mora guximin që për një bashkëpunim në punë me punime të tilla. Adelina, ti nga ana tjetër, siç e tha dhe Mariana pak më parë, ishe tashmë në korrent apo krijoje këto gjëra kaq të bukura. Ti vetë ku e ke patur ngacmimin? E ke patur të trashëguar, e ke mësuar vetë gjyshja, mami, se zakonisht ato janë edhe ndihmëset e para apo ato që na orientojnë më shumë drejt handmade-it, krijimeve me dorë? E vërtet, unë më shumë nga mami, do thoja, pasi mami im në fillimet e saj si që ka qenë tradit të bëje pajën të ndë vetë, bënte me qëndisje dhe me shtiza. Dhe këshu ka nisur duke blerë një kukull dhe të bëja fustanet për kukullën me shtiza. Pastaj, kur fillova të studioja pak të zjaun, se si bëhen tapetet, aty më dollën dhe këto të dhënat e makrameve, duke qenë se është paka shumë me njëta teknikë, por jo në nyje. Dhe e nisa me një çantë, nisa me gjërat vogla, pastaj kalova tek një eksperiment, një fustan, që po ta shoh sot ka shumë angësi, por duke ardhur, duke u përmirësuar dhe realisht kam mundësinë ta falenderoj Marianën që bëri këtë hapin e madh, po themi, dhe sot jemi këtu me një studio të bukur. Dhe me shumë dashuri që punoj me mund për të sjellë gjëra sa më të reja çdo ditë më shumë. Pse zgjodhët përqafuat pikërisht këtë teknik? Tani në fillimet e mia edhe un kam pasur të marr me punime të vogla, me shtiza, me grep dhe me thënë të drejtën makrami më pëlqeu më shumë që kur e kam parë, për shkak se mund të bëja ishte edhe më e zgjeruar si teknik, sepse mund të bësh shumë llojshmëri gjërash, nuk është se je bazuar vetëm te diçka, sepse edhe grepi është i zhvilluar por jo sa makrami. Kështu që edhe fillimet tona ai ishte nisi me një lisharse për gocën time, sepse kam një vajzë 2 vjeç. Edhe filluan fillimet tona që arritëm këtu ku jemi. Shpesh herë bashkë të dyja ulemi dhe mendojmë një ide dhe kur e nisim atë idenë që fillojmë prim fiet, materialin që e zgjedhim, dalim komplet në një diçka tjetër, që do më thënë është diçka që ti nuk mund ta mundohesh ta ndjekësh siç ti e ke idejuar, por gjithmonë ka një ndryshim gjatë rrugës. Prandaj është dhe unike, siç ne e quajmë që bën çdo punim ka veçantinë e tij, nuk janë kurrë dy të njëjta. Janë të ngjashme se teknikë dhe litar përdoret, por që nuk është e njëjtë. Kështu që ti je gjithmonë unik, qoftë me një lisharse që merr në shtëpi, gjithmonë ndryshon nga prodhimet e fabrikës, po themi. Ne shohim krijime të jashtëzakonshme, kënaqemi me pjesën estetike sigurisht, por pas këtyre krijimeve fshihet një punë kolosale, duhet thënë, jashtëzakonshme, orë të tëra edhe ditë të tëra, madje derisa të finalizohet. Por jemi kurioz të dim, sigurisht edhe me shikuesit, se si është i ndërtuar një krijim. Pra në qoftë se do ta zbërthenim, cila do të ishte nisja, si fillon zhvillimi dhe derisa e kemi të finalizuar, më pas të përfunduar. Punimet tona janë të gjitha të bëra me litar, me madhësi të ndryshme, duke filluar nga 2 mm, 5 mm deri në 20 mm që mund të përdoret për tenda të mëdha. Gjithashtu kemi edhe fije me qëndisje që kemi krijuar një crop top, domethënë që është një fije që
që përdor për të qëndisur, por ne kemi praktikuar në veshje. Ne bëjmë shumë lëshmëri produktesh, litarat tonë mund të përdoren në fustane, në lisharse, si gjithmonë përshtasim fije në litarit me punimin që bëjmë. Për shembull, tek lisharse duhet një fije pak në trash, sepse është do ulemi dhe ka pak rëndesë. Ndërsa të fustanet mundohemi që përdorim fije të hollë, mund të përdorim patjetër edhe fije të trashë, sepse janë disa lloj fije që kur është nxehtë të freskon, ndërsa kur është ftohtë të mban më ngrohtë. I përshtasim të gjitha fijet sipas modeleve, sipas produkteve që kemi. Ku qëndrojnë më shumë këto krijime? Në ambientet e shtëpisë, biznese të ndryshme, ndoshta përkthehen edhe në veshje. Atëherë varet në kërkesë të klientit. Dekorat e murit, domethënë i përdorin edhe nëpër shtëpi, nëpër hollet e mëdhaja ose nëse ke një xhak aty pranë të jep atë ngrohtësinë e stilit boho. Por kërkesë të madhe kemi pasur edhe nga bizneset në përdhomat e tyre të hotelit ose ambazhura, duke qenë se reflektojnë në mur diçka më të ngrohtë se sa ambazhurat e tjera që jemi mësuar. Këtu marrim një kërkesë më të madhe nga ana e bizneseve. Jo se nëpër shtëpi nuk i përdorin, nëpër dhoma gjumi është shumë e kërkueshme, por më shumë nëpër hotele ose restorante. Ndërsa fustanet kemi pas një kërkesë për këto festivalet e reja që kanë filluar tashmë në Shqipëri, me këto trendet që ti duhet të vishesh ndryshe, të bësh make-upi ndryshe dhe ky është një stil që i përshtatet 100% me ato gërshetat nëpër flok. Dhe duke qenë se njerëzit kanë filluar ta përqafojnë si stil, kemi pasur kërkesë tek fustanet vitin e fundit jashtëzakonisht shumë më të madhe se sa vitin e parë që ne e hodhëm si ide. Edhe shilarëse ku unë jam ullur tani është fantastike, një krim, duhet thënë shumë i bukur dhe i ullur shintuar. Shumë faleminderit. Por që duhet ka dhe një struktur jashtë zakonisht të formë. Lisharësja ka dashur një muaj kohë të përfundoj, nga fillimi në fund, është i bërë edhe me strukturën e hekurit, që të qëndroj pak më e fort. Gjithashtu, për, kjo është një ndër modelet që kemi, mund të bëjmë modele të ndryshme, dhe më thonë krimtaria lisharsave, si çdo produkt tjetër mund të jetë ndryshme. Dhe ne mundohemi që jo vetëm të kjo lisharse, mos të cilim në sëri, si kjo mos të bëjmë dhe një tjetër, prandaj janë dhe unike në lojnë e lojnë tyre, janë unike në lojnë e tyre. Aha, është e vështirë për sigurimin e materialeve? Ne mundohemi që pjesën më të madhe të materialeve e marrim jashtë dhe kjo gjë na vonon shumë tek porositë. Prandaj gjithmonë ne nuk funksionojmë me shitje në sasi, gjithmonë marrim porosi me materialet që kemi gjendje aktualisht. Sidomos në sezonin e verës, duke qenë se marrim shumë porosi nga bizneset nëpër Bregdet, që janë biçbare, aty funksionojmë me porosi të marra 5 muaj më parë, duke qenë se minimumi që mund vonoj është 1 muaj një porosi për të ardhur nga jashtë një kontejner siç. Mund ta themi. Ndërsa për gjërat vogla si aksesor, bizhu, kemi munduar të gjejmë dhe këtu, se normal ka. Por shumica është me vështirësi, e siguruar me shumë vështirësi. Cilat janë ngjyrat që dominojnë më shumë? Apo që njerëzit preferojnë më shumë, apo që dhe ju ndoshta preferoni punoni më me qejf? Ngjyrat ka të bëjë nga dëshira e klientit, sepse klienti vjen me diçka me një ide të qartë, do këtë ngjyrë, këtë produkt dhe e bëjmë. Por ne jemi munduar të sillim në ngjyra të tjera. Ne kemi sillur edhe ngjyrën e kuq që tek ambazhurat, tek lisharse. Domethënë gjëja më e bukur që ishte një ambazhur i kuq me efektin që ka në tavan në momentin që ndizet drita. Gjithashtu mund ta përdorim edhe në aksesorët, ngjyrat edhe në çanta, në fustan. Domethënë jemi më shumë tek ngjyrat që të shfaqim më shumë diçka të re, sepse ngjyrat në një farë mënyrë nuk është se përdoren shumë nga njerëzit edhe në të përditshmëri. Prandaj i munduar që tek fustanët të sjellin një ngjyrë, një shile, domethënë që të kombinohen akoma më bukur. Që të jenë edhe gjithmonë njerëzit akoma më stil, sepse njerëzit më shumë janë tek ezeza që përshtatet më e thjesht, është përshtatet më kollaj. Edhe veshjet tona po flas për Adën në këtë rast, ka veshur diçka, domethënë që vishet sipër fustanit. Që vishet sipër fustanit për të mbuluar, është një aksesor shtesë për të zbukuruar veshjen. Që ti mund ta shtosh shumë thjesht. Duke qenë se të gjithë njerëzit vinë me idenë bezh, pana ose të zezë, ne gjithmonë i kemi përcjell me të mirë, me diçka të kuqe, diçka që bie në sy, sidomos për sa i përket dekoreve dhe veshjeve gjithashtu, por që te veshjet janë pak më skeptik tek ngjyrat, siç edhe un kam përzgjedhjen time sot.
përgjithsisht jeni ju që i sugjeroni klientëve apo kur vin klientët janë me ide të qarta dhe thonë e dua në këtë lloj mënyre, këtë lloj ngjyre, si funksionon përgjithsisht? Mendoj, domethënë gjithmonë kemi pasur këtë bashkëbizetimin, ndoshta na kanë qelluar klientët shumë të mirë që pasi kanë dhënë idenë thonë po ju çfarë ide keni dhe gjithmonë duke diskutuar të dyja idetë bashkë si tonën dhe të klientit, kemi arritur në konkluzion që deri tani janë shumë të kënaqshme. Nga ajo që shihni ju në përditshmërinë tuaj, kush i vlerëson më shumë krijimet të realizuara me dorë? Janë vetë shqiptarët, të huajt? Ne kemi pasur një mbështetje shumë të madhe nga klientët ta që jemi shumë falendërues dhe nga persona që nuk kam lerë diçka të ne. Kemi mesazhe pafund në Instagram që urime për punën që bëni, komplimente për punën që bëni, na kanë uruar shumë suksese pavarësisht nuk ka mundësi të blen diçka tek ne. Sepse realisht teknika e makrami do shumë kohë që të përfundoj një produkt, qoftë tek më i vogli duke përfunduar tek më i madhi. Dhe gjithashtu edhe te pjesa e çmimit, sepse ne duam një muaj të përfundojmë një lisharse, patjetër që kjo na kushtozon në kohën që kemi dhe mundohemi që edhe në çmime të jemi që gjithë secili të ketë mundësi të blejë diçka tek ne dhe të kemi çmimet më standarde. Çfarë teknikash futen konkretisht në një krijim? Pra janë ditarët, është ti përmendë pak më parë të zgjavun, nuk e di se si ndërthuret pjesa e aksesorëve të ndryshëm për të realizuar më pas një krijim të vetëm. Ka teknika kryesore e makramit është nyja. Ti mund të bësh çfarë do lloj gjëje duke e nisur me nyje. Të çfarë doshme, sa më shumë të punosh, aq më shumë ti zbulon nga nyje të reja çdo ditë. Do të thënë duhet të studiosh gjithë kohën sepse nuk janë thjesht 2 apo 3 nyje që janë më të njohura, nyje katrore që i thon disa, nuk po i them në anglisht. Nyje horizontal apo double knot, nyje dyshe, por që ti mund të afusësh makramin dhe me materiale tjera, jo vetëm me litarë në qofë se ti ke idetë tua. Ne kemi përdorur madje fijen e linit, që shumica e përdorin thjesht për varkat, ne kemi fotur dhe kemi bërë perde me makram. Dhe më thënë, në qofë se ti ke një ide konkrete se çfarë do të bësh, mund të gjesh fije nga më të ndryshmet dhe trashësi nga më të ndryshmet që ti përdorësh. Mjafto të nisësh me nyja. E gjithë gjëja është tek nyja. Dhe më pas të në lojën dhe elementë të tjerë. Ka të bëjë ideja më shumë, fantazia. Si të kesh fantazi, çdo gjë krijohet. Elementet kryesor që ti mund të fusësh më shumë dhe që i shkon shumë teknikës së makramit janë në druri. Më thënë, duke lëvizu me ato degët e drurit, ose si që thatë dhe ju me miksimin e të zgjau që është kulturë e jona, ne fusim pak makram, nye makrami aty dhe nuk është më një të zgja tepi ose tapet, por është një dekor muri në këtë lloj teknike. Çfarë është makrami në vetvete? Me çfarë teknikash të tjera mund të ndërthuret ndoshta? Çfarë dominon? Makrami është teknika më e vjetër në tokë. Në fillimet e veta, ka disa lloj temash makrami në përbot, por nga turqishtja, kuptimi i fjalës makram është një shami, ndërsa nga arabishtja është një shall. Më pas me kalimin me evoluimin e gjërave janë futur edhe teknika moderne ndoshta dhe që krijohen apo dhe eksperimentohet, Meqense teknika makram është shumë e njohur në përbot, ne vendosëm, meqense ishte e panjohur në Shqipëri, ne vendosëm që të sjellim një risi të re në Shqipëri me produkte të reja. Dhe pjesa më e veçantë është që marinarët e kanë sjellë të parët, marinarët, po themi piratët, se piratët janë akoma dhe më të vjetër, më të hershëm. Piratët e kanë sjellë të parët si kulturë. Prandaj është dhe si që tha Mariana, më e vjetra në botë, sepse ne në Shqipëri njohim grepin, shtizat, por që makrami ka qenë që në kohën e piratëve për nevojat e tyre. Do më thënë për të mbajtë varkat, për rjetat e peshkimit, më pas u fut si stil ato gërshetat që më vonë u zhvilluan në flokët e femrave dhe tek vikingët, po themi. Do më thënë është shumë i hershëm si teknik. Dhe kulmin e pati në Itali. Si gjithmonë, italianët që njihen pak për fashion, dhe kështu u përhap avash-avash u kthye edhe si një kulturë. Nuk ka një vend specifik që tjetë tradicionale e një vendi, por të gjithë vendet e përshtasin me metodat e tyre, me kulturën e tyre, si që kemi bërë dhe ne. Unë e kam marrë tashmë informacioni që të dyja jeni ikonata. Sa orë në ditë kaloni me njëra tjetrën, dhe sa herë ndoshta debatoni apo konfliktoni, sigurisht është në kuadrin e pjesës profesionale.
Ne themi gjithmonë që ne duhet të jemi bashkë mos debatojmë, s'kur jemi larg debatojmë. Ne duhet të jemi patjetër bashkë, të shkojmë mirë, nuk duhet të jemi larg. Edhe në rastis shumë, ah, kunata jeni ju, pse ka mundsi edhe gjithmonë themi, po kemi thyrën e tabu, ne jemi kunata që shkojmë mirë. Edhe mendojmë të rrim sa më shumë bashkë. Por realisht nuk ka lidhje fare pjesa e kunatave në këtë mes. Ne gjëja kryesore tek ne është që fantazitë tona, idetë tona ne i hedhim bashkë. Dhe çdo produkt e përfundojmë bashkë. Nuk ka lidhje fare me pjesën tjetër, e plotësojmë realisht shumë. Momentalisht me çfarë jemi të angazhuara? Çfarë po krijoni? Për momentin kemi nisur një crop top që do vishet sipër këmishës ose mund të vishet edhe pa gjë poshtë në verë, në sezonin verë, sepse ka është shumë thurë dhe është teknika e tillë që është e padukshme poshtë. Është edhe pjesë një crop top tjetër që mund të vishet me diçka serioze, me një xhaketë, gjithashtu mund të përdoret edhe për plazh. Po, mund të shikojmë pak më poshtë, ka funksione të ndryshme. Mund ta shikojmë edhe më vonë gjatë punimit. Po, patjetër. Jemi në fazë eksperimentale, duke qenë se po fusim fijen që është përqendisje, ne po e fusim me teknikën makram. Se makrami zakonisht përdoret me fije 2 mm e lartë. Ne kemi marrë fije 0.5-she që të bëjmë sa më bukur pjesën e, sa më klasike pjesën e veshjeve. Madje një fije kaq të hollë ne kemi krijuar dhe ambazhur me modele të ndryshme. Duan një kohë shumë të gjatë, duke filluar nga më i vogli që mund të doj 3 javë, mos më shumë. Dy veta njëkohësisht duke punuar, sepse është një teknikë që duhet punosh patjetër me dy veta, po, edhe duke përfunduar deri tek më i madhi që do akoma më shumë kohë, duke kaluar një muaj e gjysmë dhe me radhë, sepse është fija e tillë shumë e hollë që të kushtozon të ketë më shumë kohë. Sa orë në ditë kalon? Në kohët më të mira, po themi ku nuk kemi shumë punë, janë 8 orarshi që e kemi vënë si kusht parim. Vetë që ne të punojmë një orar të rregull, domethënë po themi 9:05, 8:04 e kemi tonën, ndërsa gjatë sezonit të verës vim këtu që në mëngjes në studio dhe ikim nga ora 11-12 e natës. Jetoni këtu? Po. Pjesa më e vështirë për Marianën më shumë është që ka dhe vajzën e vogël dhe detyrohemi ta marrim këtu lodhje, po që ja vlen ku shohim punën në fund. Ke dëshirë ta trashëgosh edhe te vajza si duket në momentin që vjen të shohë kur krijon? Dëshira jo më e madhe është që këtë gjë ta trashëgojmë edhe tek fëmijët tanë, që mos të humbi, sepse punimet e mbejt po fillojnë dhe po humbasin pak, kanë filluar fabrikimi e gjërat të tjera. Ne mundohemi që punimet e mbejt të mbeten, kështu që ta trashëgojmë mbes pas brezi, si makramet që ne kemi bazë, po pse jo edhe me shtizat dhe me grepi, sepse ka shumë vlefshmëri produkte që mund të dalin shumë të bukura. A ka një krijim të cilin ju e keni më për zemër, ndoshta që daton edhe me fillimet tuaja, ndoshta edhe që simbolizon e pakzon krijimtarinë, rrugtimin tuaj artistik? Në me thënë të drejtën, si unë dhe Ada i duam shumë të gjitha. Të gjitha, nuk e vendosim dot, nuk ndajmë dot asnjë lloj punimi nga njëra tjetra. Jemi të dashuruar me punën, ndoshta ka bëj kjo, jemi të dashuruar me punën që realisht na pëlqejnë të gjitha produktet. Domethënë pas çdo produkti ne na duket sikur po bëjmë diçka të re, kur e mbarojmë jemi wow. Ne e bëm këtë. Domethënë kemi një, nuk e di, na jep një lloj ndjesie çdo produkt, jo më se jemi mësuar ose këtë e kemi bërë më parë, gjithmonë kemi këtë gjën e re që na ndjek pas çdo krijimi. Në studion ton këtu tek Mad Macram and More mund të vi kushdo, të shikoj, të preki produktet nga afër dhe pse jo, të japi idetë tyre për diçka çfarë ai do të realizojë më shumë. Nuk kemi, sepse jo të gjitha mund t'i tregojmë në faqen tonë, apo të gjitha të mund t'i bëjmë dhe të kemi mundësinë për t'i mbajtur të ekspozuara, pasi kanë kosto në kohë dhe në materiale. Kështu që njerëzit janë të ftuar të vinë, të shikojnë, t'i prekin nga afër, t'i japin ide dhe pse jo të realizojmë diçka nga e para, të re, të ndryshme. Së bashku. Po. Vajza, unë ju falenderoj shumë për intervistën, ishte kënaqësi, dua t'ju uroj suksese të mëtejshme dhe krijimtarisë sa më të bukur, të vazhdoni kështu. Por sigurisht jemi shumë kurioz të shohim disa momente nga puna juaj, procesi i punës në përditshmëri. Nuk largohemi pa shkëputur edhe disa minuta. Patjetër, shumë faleminderit. Faleminderit juve.